Atmosfera e Pashkëve edhe këtë vit si gjithnjë, në Puk i bën bashkë katolike e musliman, teksa urojnë dhe shkëmbejnë dhurata në rastet të tilla si simboli bashkëjetesës model në mesin e të dy komuniteteve. E këtë tradit të bukur ndër shekuj tashmë po e përforcojnë edhe emigrantët që dërgojnë dhurata për vlezërit e tyre në raste festash. I tillë është dhe Lulzim Cina, emigrant pukian në Greqi. Edhe pse ai i përket besimit musliman, dërgon dhurata për vlezërit e tij katolik me rastin e Pashkëve. E kena pas tradit që gjithmonë Pashkë, Bajram e Krishtlindje e kështu me radhë, ti kena gjithmonë Pashkë, ne nuk i kena pas në do. Edhe këtë vllazni si duket po vazhdojnë edhe njerëz kudo që janë, emigrantë, rasti konkret është i patriot e fisnik që e dhurën diska për vëllezërit e tij të komunitetit katolike. Në këtë prag feste, nisma të tilla shtojnë edhe më atmosferën e festave dhe shtojnë gëzimin tek të gjithë shqiptarët që gjithnjë janë lindur e rritur me shprehjen Bajram e Pashk i kemi bashk. O Lulzim Cina, i modhe zëtë të dhe fërën, pas jetën në mëndëri edhe me hajtë ko Bajram e të jo Lulzim Cina. Në jetë Lulzim Cina. Zofshet i pashët e Bajram e lumëturi. Në Puk, ndima e migrantëve sa vjen e zgjerohet nga viti në vit, teksa të tregojnë se edhe pse larg, nuk harrojnë vendlindjen dhe bashkëvendasit që lanë pas.